Përshëndetje edhe për ju Verben, jemi sërish në Prishtinë, tash jemi në pranë rrugës B, në fakt kjo quhet rruga Venet Bajrami, e cila besoj që po shihet tash më se si është, sa problematike është, unë jam mes të llocit këtu. Në fakt, ka qarkullim veturave, mirë po është i rallë, janë zakonisht rrugë alternative të cilat po përdoren më shumë. Vese kam një vetur prapa meje që është duke ardhur edhe nëse që mund shqit nga afer, pra problemi i madhë që është për të kaluar këto. Në fakt, mirë që kjo rrugë është... Tashme jemi veç se në kohën e rishëve atmosferike ende dhe që vazhdojnë tjetë edhe më problematike. A së shpejti janë numëri madhi gropave që janë të mbushura me ujë. Së shpejti tash ato gropat bashkohen në një dhe bëhet një pus i madhë. Falenderit shumë, Saranda, në le me pami, du të mbydhe me pami nga kjo rrugë miqku, natyrisht jam edhe në presion të banorve, me që banoj vetë në këtë rrugë, dhe natyrisht presion i banorve është i madhë, edhe në kuptimin që ne kemi arritur shtymë shumë qështje, edhe shumë rrugë në gjithandejnë për Kosovë, për jo dhe këtu. Për shkak të një kontesti pronësor, i cili ekziston në zonën prapa kameras, jo në këtë zonën që po e kap kamera. Nuk ka arritur komuna asë njerë në fakt të ashtroj këtë rrugën, por ajo që farë do të kërkojmë si banor që do të ndodhë me dojë mos, që në këtë pranverë të shtrojt kjo pjesat deri këtu ku është kamera.